cila është koha më e përshtatshme për namazin e duhas, a duhet falur ai namaz çdo ditë? Koha më e përshtatur për të falur namazin e duhas është mbasi që dielli të ngrihet një shtiz nga lindja e tillë, ose prafërsisht 45 minuta mbas lindjes së diellit, dhe deri afro 45 minuta apo gjysmëore përpara namazit të drekës. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: në çdo nyje të birit të Ademit, në çdo nyje të trupit të birit të Ademit ka për të një sadaka. Pra duhet të japi për çdo nyje të trupit që ai ka një sadaka. Ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam disa lloje të sadakas, si buzëqeshja sadaka, ta udhëzosh dikën që ka humbur është sadaka, ta ndihmosh vëllain tënd është sadaka, të ndihmosh dikën që të hypi atë ngarkesën e tij mbi kafsh është sadaka, të largosh diçka nga rruga është sadaka. Dhe muslimani ka mundësi ti përmbledhi të gjitha këto sadaka që i ka për detyrë me dy rekate namaz, pra namazin e paraditës që është namazi i duhas. Pra është mirë që muslimani ta falë çdo ditë. Allahu na ndihmoft dhe na bëf prej atyre të cilët e falin dhe i kushtojnë rëndësi këtij namazi.